Qindra refugjat dhe emigrant nga vendet e lindjes së mesme dhe gjatë natës së fundit kanë kaluar kufirin midis Greqisë dhe Maqedonisë në kërkim të një jete më të mirë në shtetet e Evropës. Disa kilometra brenda kufirit Maqedonas në Gjevgjeli janë ngritur kampet për strehim të përkohshëm të tyre. I gjithë kampi mund të pranojë rreth 500 njerëz, përsakohë që numri i atyre që kërkojnë streh është dukshëm më i madh. Fotoreporteri i gazetës Tribuna Petrit Prenaj, i cili ka përcjell nga afër zhvillimet atje, sjell pamje shqetësuese rreth mënyrës së sistemimit të refugjatëve. Shumë nga të ikurit qëndrojnë në qiellin e hapur, shumë sosh mezi sigurojnë mbuloja për fëmijët e tyre, ca të tjerë shtrihen në tokë për të bërë gjumë. Autoritetet shtetërore maqedone janë përpjekur që t'u dalin në ndihmë refugjatëve duke ofruar ushqim, veshmbathje dhe mjete higjienike, por jo mjaftueshëm për të gjithë. Synimi të gjithë refugjatëve sirian, afgan, afrikan, kurd e të tjerë është Gjermania. Kushdo që pyetet se për ku është nisur, Gjermania është përgjigjja. Pamjet e refugjatëve me fëmijë në supe tashmë janë bërë për ditëshmëri. Luksi i tyre është bërë shqetësim global e veçmas evropian. OKB, por edhe Bashkimi Evropian u ka bërë apel shteteve që të pranojnë refugjat e të mos ia lënë gjithë barrën Gjermanisë. Në vazhdon e kësaj edhe presidenti Atifete Jahjaga është interesuar të dinë nëse edhe Kosova mund t'u ofrojë streh të shpërngulurve nga Siria.